Ambasadori e Kosovës në SBA, Vlora Qitaku, në një konferencë në OKB, foli për gratë e guximshme të Kosovës, viktimat e shumta të dhunimeve nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë. Tha se trupi i femrës është përdorur si fush betej nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë. Kur përfundon lufta, dhimbja vjen në format ndryshme. Dhimbje që shoqërohet me krenari për të rënët që sakrifikuan për lirin tonë. Dhimbje që shoqërohet me lot për të zhdukurit. Dhimbje që shoqërohet me nder për gjeneratat e njerëzve që luftuan që ne të shohim dritën e ditës. Dhe pastaj vjen forma më e keqe e dhimbjes. Ajo që shoqërohet me stigmë, turp dhe përjashtim. Pa fajin e tyre, të mbjetuarat e dhunës seksuale ende jetojnë me këto ndjenja. Trupi i femrës është përdorur si fush betej nga forcat militare dhe paramilitare serbe në Kosovë. 20.000 femra janë dhunuar gjatë luftës, për to, lufta asnjëherë nuk ka përfunduar. Ambasadorja e Kosovës në SBA, Vlora Qitaku, foli edhe për guximin e viktimave të cilat e ngritën zërin kundër dhunuesve, si që është Vasvije Krasniqi Gudman, tha se autorët e krimit duhet të vihen para drejtësisë. I have heard another of a young bride. Kam dëgjuar storjen e një vajze të re nga një fshat i vogël i Kosovës e cila ishte përdhunuar për 6 muaj rresht. Kam dëgjuar storjen e një nuseje të re, shtatzën, e cila ishte përdhunuar dhe ka humbur foshnjën dhe shansin që të mbetet përsëri shtatzën. Këto janë storje të vërteta, të cilat u përpoqen që t'i bëjnë të padukshme, t'i fshijnë e t'i varrosin. Fal femrave të guximshme si Vasfije Krasniqi, të mbijetuarët e dhunës seksuale kanë zë dhe fytyrë. Vasfija ishte vetëm 16 vjeqe, kur atë e morën nga krahët e nënës së saj. Ajo është përdhunuar, nuk e vranë atë, sepse ata i thanë asaj se do të vuash më shumë nëse të lëmë të gjallë. A e kanë marrë me mend ata që Vasfija do të rritet dhe do të bëtë kjo grua e jashtëzakonshme. A e kanë ditur ata që ajo do të bëtë nën e dy vajzave të mrekullueshme. Zëri dhe shpresa e të gjitha grave të dhunuara gjatë luftës në Kosovë. Autorët e krimit duhet të sillen para drejtësisë. Nuk mund të ndërtojmë paqe dhe pajtim nëse u mohojmë drejtësinë atyre. Vasfije Krasniqi Gudman në tetor të 2018-s u bë gruaja e parë që doli të flasë publikisht për tmerrin që kishte kaluar kur ishte përdhunuar nga serbët në moshën 16 vjeçare gjatë luftës së fundit në Kosovë.